pranu live-in. Dy, si, pas ta pranova live-in ty veç me qenë varikarist rrugësh pastaj. Edhe po. Po ku je tani, në shtëpi apo në Prishtinë? Në shtëpi, në shtëpi më qa Prishtinë. Po po Prishtinë. Ore, e ke marrë vesh për këtë kot me të thënë. Po ku marr vesh unë? Ka bleja, e ke marrë vesh për Audin, o vlla, Audin. Kush ka ble Audi? Ky pra. S'di ka që Olsi, ore ti sa ke tregu Olsi, sa ke tregu tonë Shqipërisë dhe Olsi jo? Olsi i pari që u ka përmarrë me punët e mia. Po e di më se më ke thënë unë, i, i kam thënë edhe në privat. E ka nxjerr videon më Olso ky. Jo. Po nxjerrë pra. Të jep ditë, ç'më ka? Ha? A e mu ka të klikim. Ja nga nxjerr, ja nxjerr. E ropta, ropta e ka nxjerr videon ajo. Ja kanë nxjerrë, është nga kanë futur, ja kanë kap, mos e ke kap ti Kozak Alar. Ja për kokë djalit, më vdek Denaro, kur se kam bërë. Ropta ta kanë nxjerrë, e kanë nxjerrë vetë më burr. Jo, më vlla ço video për çfarë thonë rap. E kanë nxjerrë. Ropt, a, a ka dalë video çuna, komentoni Po, pak. Po më thënë njerëz të sigurt tu që ja kanë nxjerrë, do ma çojnë çik. Ja, ja, e kishin çuar ditë me i marrë ai. E kanë nxjerrë jeta është qef, thënë. Olco, ropta ke telefon tjetër aty, aman. Ja tash no. Pas ke dalë te jeta është qef, Është shumë e vonshme e burti. Ata nxjerr shumë ta mund sa. Nxirre mos zemra tamam më burr. Po e kanë nxjerr. Ropte pas kanë nxjerr jeta është qef thojnë, o vlla. Ata nxjerrën kështu. Nxirre më zemra vlla, nxirre më herë, ta ngjojmë. Oj, Olca, nxirre me zë. Po jo, është shok, po çfarë thu? Bërtit, bërtit. Po pse i thonë bërtit më Olca aty, se marr vesh. Të zgërdhis. Shia rëp me trafe me thënë bërtit. Si isha pa një herë. Qa tipi ky, ky Kozak. O vlla, e kam pa video, po kur o vlla, kishin rraftu e rraft tjetrin, thoshin bërtit. Po ç'a me bërtit ai të horn drur. Bërtit, bërtit. Nuk bërtiste pjesë sa me. O vlla, më ka bë përshtypje, më rëp shije. I kam thënë edhe këtij, i thash ç'a kjo video i shifsha rëp tu rraft tjetrin, tu i thënë bërtit. Dhe ti thënë mos bërtit, i thënë. Po le më dhe të tjerët i thënë mos bërtit, aman. Rri urt. E zua gaga zua. Këta i thoshin bërtit, bërtit. Nxirre herë video në peqin se burë, se që në me të bo me të harë karit. Po, po. Ma harë burë se më rëp shpije. Ku është jeta është qenë? Jeta është qef. Po, po, çfarë të ngjan ol? Çfarë ngjan? Çin. Ka dalë te jeta është qef ky më vllai. O jeta është qef kape lajmin. Kush është Totorino Peqinit që po që po Kush është Totorino Peqinit që po që po terrorizon tiktokera. Që po terrorizon tiktokera. S'ka dalë gjë është. S'ka dalë gjë, o vllai, më thanë pra që është lajm Totorino Peqinit dhunon një nga tiktokerat e njohur. E kishte rraf fort të orë që rëpsh, ky kishte bë të rraf me rëp. Mos rrini më të thonë, jo filani, Peqin si ka bë të rraf me bishën TikTok. Menoja se ishte Aroni, po, o, ti Aron, ta kanë marrë stafetën. Ka dalë Peqin si egër fare. Peqin si me, Me listë në dorë ishte o ti Nazar. Kërkote i tjetër i dite, por nuk e çova unë, ere, tu mu lut. Në 4 të mjesit. Me Glock në dorë, drun mall Peqinsi. ere. Aman, thoshte, ere. Fut viza Olco dhe rrite vetëm atje. Olc në rrësë gjashtë. Tu! Olco, pite vizën. Aman ço atje, po ikër, kisha hapur vete, po shkojmë burg me këtë kot. Jo, jo, tha të të ndihmoj ne të. Pse rra, të folë drejt. Tha, hajde, tha të... Unë di... Po më bëja shaka me ty, po po ku me çu. Nuk bëj shaka ti, ja se Jo, ishe. jo, shaka. jo. E, ma bë të kështu, më ço! Jo, apo, ene... Orzo. Ke viza tret, Se, e, te, ke viza sa, tret, sa ja orë, fuste dhe ne vizë, matë. jo, nuk, nuk thoshte gjë në fillim. Sa ja fuste, sa ishe tu ja fut, sa u çote, thoshte, a do më çosh? Më vjen te... Te viza 10 harroj. Nuk do më. Po ke viza 10 nuk u bë më për të shkuar. Po nuk fliste më, iku në në gratit. Do të me fol, po ngeste. I marun llafet, a? I marun llafet. E, po qa thënë këta, të ka falë Semi BMW 2022-shit? Po. Shyqyr, pra. Po Qa BMW-je? X5-a. Kur e merë? Nesër, kur duhen, kështu më. Po merë, pra. Me qa targash? Do ma le me targat e veta. Italiane? Po. Me Shumë targat mirë. e firmës vetë që mos na lë këtu. Shumë mirë, pra. 2022-shit. Edhe Bëj gjoba leka. që marr i pagu Seni, tha. Bravo, Seni. Do marr si i paguit me gjoba. E ka Po Peqin, të nxirre herë videon ta shohin njerëzit apo me rob shtëpi. Vërtet. Vërtet. E, i Që ja rob tu e rraf tjetër në atë lloj mënyre dhe i thoshit për Po tjetër. i ka unë o vlla se ai djali po 83 djali ishte po keq o vlla se kanë gjuhë që mora unë X5 edhe po po tek kështu e ke peti po e po Kushër? Peqinci? Levisi, Levisi. Pse se ka marrë la makinën ai? Po ai s'ka patent vari karin që t'ja japësh kot. O vllai, atit me i dhën makinë, më vdek familja i bën. Unë për shembull i bëj apel Semi Dubait ose po i dhe makinë Klevisit me rëp shtëpi për të marrë mëkatet mëdhaja. Pse do thosh? Do përplaset, do vdesin. Do të ngeli ty barra. Kush ja dha Semi? Marovi filmi. Gjithë TikToku ka me të shajt. T'ja vra Klevisin. Po shoku, pse? Unë, o vllai, jo, mirë thotë e Edër Pietra. O vllai, Okej, të ka o Semi drejtë, nuk e Dubai, ka, po sa do me i viza ke bën ti? nerë Klevis Çelës, bli monopat vllai nga ato të mirat. Me shale apo pa shale? Me shal, me shal. Bli monopat, edhe jem rregull. A ku nuk e pse me i marr makinë, me marr një rëp në qafë. Merri monopat. Ose në një motor. Pa marshe, vesh me gaz, 125. Rrimë kështu kot. Po nuk është Klevis Çela për me hyp Klevis Çelën për shembull këtu. Nazara. Kjo është për ty o Nazar. Vetëm ti ja shin motrën kësaj, vetëm unë e di se ç'a i bë tjera. Ma herafshi, vetëm ti ja shin fisin. Po ku e ke Audin tatë vlla? Po me zimi dhan lekët e siguracionit, më ja shifsha motrën komplet siguracioneve. Mi ja u shifsha rëpt. Kush merret me siguracione, ju shifsha rraca që s'më keni dhënë lekë. Sa tjerë të kotësh. O vllai, më kanë përplas makinën, s'më kanë dhënë lekët e domit, o vlla. Si më orë, 5 muj pa makinë, a është e drejt më përplasësh ti mu makinën, unë t'jem drejtimet, vish më gjush ti mu, edhe të rri unë 5 muj pa makinë dhe mos të marr as lek e makinës. O çuna, ju bëj apel, mos pagoni Ai siguracion. more tani as i ke marrë akoma. Po, Më kanë dhënë 4 milion lek, më kanë bërë 9 milion lek dom. E kam 9 milion lek domin, i kam shajt ata të siguracionit, tash do t'ju shi rëpt. Si staf, si qa punoni, edhe ai që punonte ajo aty te laptopi që mba ato orare. Shifsha rëpt edhe ty. Qa me i thënë? O vlla, më lanë 5 muj pa makinë për kokë çunit, 3 muj e gjys fiks. Më është përplas makina me 12 janar. Që ishte nuse. O vlla, 12 janar, po orë, nuses time. Po. 12 janar, 12 shkurt 1, një muj. 12 mars, Të 2 muj. shpërplas makina një muaj 12 prill. pasi nga unë. Po pra, ja llogarite se ti e di këtë datën, kur ke ikti, llogarite pak. Shumë Edhe sote, edhe më kanë dalë lekët para 10 Po ditëve shua më kanë dalë jere, lekët. po shua. Ol, që shka në ti ke kompjuterët. Jo dhe ata janë pidhë ropsha që punojnë atje, mos punojnë. Sigurim. O çuna, ju bëj apel gjithë shqiptarëve dilni në protestë paqësore për siguracionin, se janë hajduta, për plasën makinës që merrni lekët. Pse e paguni siguracionin? Ja shifsha ropt edhe ati rojës që rri poshtë. Ja derë, edhe ati. Pse mos me i sha më rol, se janë hajduta. E ditë fortën Ols, fortën fare. Sa lek e pagu internetin o ti, Ols Nazari, për i muj? Po mos rrejra, thuj të vërtetën. Po, në shtëpia ime? Jo, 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 jo të shtëpia, në telefon. Në telefon. Do me thonë 15 euro, këtu e kalo muaj. E kalo muj. Unë kam harxhu 20.000 lek për 6 orë internet. Ë? Po ç'ka? Po se janë motërshima këta dhe të Vodafonit edhe të Onit. Ju shifsha motrën, gjithë stafit, kush punote Vodafoni, kush punote Oni, ju shifsha motrat. Me operator, me krejt, qa jeni mre. Lejeni punën. Leni punën. 6 orë, so 20.000 lek, 6 orë, internet, pi ftol. Mos e pi, ka pi viza. Ju boft helm. Po pse pse kaq shumë, vërtet, pse kaq shumë? Por më vdek të naro, kam harxhu për 6 orë 20.000 lek internet, për kokë dy çunave në qoftë se ta rrej fjalë. Ku në Kosovë? Ore në Shqipëri. Mos e ke pas me roaming në Kosovë. Jo, jo, vllai, s'kam qenë në Kosovë, kam qenë në Allias. 6, 20.000 lek për 6 orë, i shin motrën. Për kokë dy kalamajve, nëse nuk kam harxhu, nuk e 16.000 lek, 6 orë internet. Jo. Për kokë dy çunave po ta rrej fjalë, e kanë fake. O çuna, po mima komentoni pak dhe nga Olci robt. A jam tu rrejt, a ju ka ndodh ndonjëherë. Po ja shifsha motrën. Itali 10 euro 250 gigo. O vlla, këtu janë hajduta më Olc. Po thënë. Po thënë, krejtër. Mirë e ke. Tani, tani ti i shive motrën, the 20.000. Netën e parë Për kokë, gjo Olco, jo në gjoj minut. Për kokë kalamajve, po të zëj be, kam marrë i numër të ri, e kam ble 20 ca mi lek, numër të ri, këtë numrin që kam tani. Para 3 ditëve, ma bon ofertën e krejt, çojmë të nesër në mjes, nuk kisha internet. Sot, një minut, prit më ta çoj në WhatsApp, a do ta çoj në WhatsApp? Kam bo ofertën para 2 ditëve, kam marru oferta. 21.000 lek, më të mirën. Kam marru oferta për 2 ditë, o Olco, po mos ja shi motrën 21.000 lek 2 ditë ofertë. A kupton, është ekstrem. I pasojnë shi motrën këto është. O vlla, janë hajduta, unë po të them kush është pronari i Vodafonit, më vdek motra, dhe me qenë i gangster, ja shi grun mu më ja shi motrën, çfarë ke? Kush do qoftë, or tjetë një, ka vra 10 veta, ja shi motrën, a hajdut. Ka vjedh popullin tim, o vllai. Jo, ty Ja, ka kupton. drejt Olc, ti fusin e i vizë, Po jo, vlla, po seriozisht, po pse po pse pse nuk dini Po, o, ti protesta për peqin si të fusi dhe i po viz, talli viza ka, s'kam pi fare o peqin sa për mua Ju be. dini protesta kote shok, dini Po, protesta. atë isha të thonë. Kanë dalë protesta, dalin këta bytqimat, u rrit nafta, nga 1800 shkoi 1900, u rrit nafta. Dini ju qimsha motrën për Vodafonin, dini për Onin se po na shinë rëp, po na po, po, po na hajnë gjallë, po na hajnë gjallë. Japin patenta, qa menimi ke për këta tipa që japin patenta një personi që s'di t'i japi makinës? Qa menimi ke? A janë ropshima? Si jep ke patentën ti një pidh motrë që s'di t'i japi makinës? Më shtyp mu fëmin tim. O vlla im, po ku ke shanse ti ta marrësh patentën në Spanjë me lek ose në Itali? Ke shanse? Se katër hadhe. Ha Marolc, a ke shanse ta marrësh? Jo, jo, se tani O vlla, kam unë rob familjar që kanë marrë patentën para i muj, s'din t'i japin makinës o shoku. S'di t'i japin makinës, ka patentën në xhep. S'di makinës me i dhonë, s'di. S'di e jep ke patentën ti. E ke gabim, thot njoni. Po jo, orë qifsha rob, se se kam gabim, ose me më shtyp fëmin mua i, a kupton? Se pas kam gabim. Kur ta shtypi në i familjar tatin, do ta kuptosh. E ke gabim, thot, qifsha rob më pidh. Ty dhe aty në që japin patenta me lek, ja u qifsha motrat. Po jo, pse i shami let, mos i sham. Jo, bish, mos t'japin patenta pa lek se janë të shtyp njerëz kalamaj, u pa shtypën lek, dy kalamaj. me lek i japin, jo pa lek, o i Ju ignorant. qifsha motrat kush jep patenta me lek. Pësharët e pësharët. Si pushore, ti japësh ti patent me lek njëri që s'di t'japi makinës? e? Hara mos bë kot. Si mos bë kot? Po ti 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 s'ke dy klasë shkollë, merr ti Po bish, patentën. ja pa- jep patentën ti njëri që s'di t'japi makinës, o vlla. Po ti pse e more me lek? Po jo, Unë, unë jam super pilotër. Po çfarë pilot ti je ti ama? Ja, e drejt. Unë po të them ka marrë robi im patentën, s'di t'japi makinës, nuk di ku është D-ja, ku është N-ja. Ky vazhdon, thot, Karin Pill. Si ja jep ke patentën atit? Ai është kamikaz, o vlla. Shef gra tu afron timon kështu, shia motrën pill. A kupton, si ja jep ke patentën ti ati? Jo, bish, duhet më fut në burg këta të autoshkollave, që japin patenta, o vlla, dakor, duhet t'japësh patent me lek një personi që di t'japi makinës. Po je t'japësh patent ti, je patentën dikujt, ai ala di t'japi makinës. Po jo, se ashtu se merr njëri patentën pa. Po më vdekt motra Olco, e ka robi im patentën. Mbesa po, ime. ata ta A do bëjnë me të thonë test. tani me ta përmend. Mbesa ime bish është 18 vjeç, ka marr patentën, nuk di t'japi makinës o vllai. A kupton? Si duket kjo ty? Duket normale? Si t'japi pa makinës? A kupton? Patentën e kanë në xhep. Po makinës di me i dhënë. A kupton? Duhet me ja mësu unë. Si me hec? Po gabim Patentën o vlla që. se një po o vlla, patentën mund ta kërkoj një që di t'i japi dhe shkoj e kërkoj hajt ta O marr. vllai, një që Po di t'i tani japi makinës dhe e merr me lek duhet është tjetër gjë. duhet me i thon, duhet me ti duhet me shaj këta që shkojnë e kërkojnë patentën, kur di t'i japi makinës. Po pra, Këta këta ti po po them shaj. unë pra. Po këta po shaj unë pra. Po ti mos shaj atë që ja e patentën. Jo, jo, unë A thash, ti shaj këta unë, jo, jo, unë persona thash, që o vllai, Jo, unë jo. thash, ja u shifsha Pasoj. motrën këtyne personave që japin patenta me lek një personi që s'di t'i japi makinës. Po Po, ti kështu tha. Ky ja shifsha Kështu thash, jo, kështu thash. Gjok të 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 kështu. Ja shifsha rrobt atij personit që që kërkon patent kur s'di me i dhon makinën. O ja shifsha robt edhe atij personi që kërkon patent që s'di t'i japi makinës. Bravo. I bi me shtyp rob, o, Ors. Çat çat që ka i duhet patent. Për shembull, u patën shtyp po ti Nazar një dy kalamaj në Durrës, ne kena kalamaj vetë o vllai. Me rob shtëpie. Një mërzitur. Kozako legjendë. Po gjynava burr tani më shtyp mu kalamanin kurse s'di t'i O, japi Kozak. makinës o vllai, unë s'ja fali O, Kozak. kurrë. Vërtet. Vërtet. What? I thonë një meme. Vërtet. Shumë meme fort, fort. E, po nxirre një herë videon valla. Ka fiksim Kozaku ta shohi live. Nxirre një herë të vdek familja o peqin, O, o zona peshin, berë. më mirë nxirre vetë sa të ta nxjerrin tjerë. Ka mërë ta nxjerrë unë më vdekshin rob. Të E, unë po më kosha. O, ma boni halal e re. S'na e nxorri shave mbesën, pe i ka të qifsha arab se nuk shava, unë njerëz familjar. Unë jam të thënë në bishe për në përgjithësi një person që merr patentën, a kupton, që s'di t'i japi makinës, mbesa ime di t'i japi makinës, po jam të bë muhabet kot unë. Ja, po çuna e fut atë pianecën atë. O Fabio, Po më kush bisha ku disha çfarë. që unë vëlla se ka pi ai? Po Sa si kush kishte pirë? Robit vjen live, ai as nuk e mbyll, nuk e ul zonin me thon përshëndetje, që ka. E njofim se kush është a borë s'prish punë, e njofim. Po pa na i ka dhe unë që ta kuptoj. Po, e, se- David Shela. Po. Po çka ka pi ai dreqë? Ka pi Tani mallë. Kozak, tani Kozak, ne na duhet. Jo mër, jo ka pi Stela u burr, Stela dhe Kozak. ti më direkt Po këmolli. vllai. Kozak, ne na duhet i çik suporti jot vllai se kena me shit ca bileta ke Fabiola. Po direkt e më vdekshëm. Ç'a bileta? A jeni të utallë, jeni të fol seriozisht? Për zotin kam e kam e një makinë në shorteo me 100 euro Nënë bileta kush ta motër fitoj. mos me rëp shtëpie për krahën time e ke se për mu je shoku mirë më ke respektu tanë kohën edhe qatë çohet kari ty rëpt mu më ke pronto. A ta Veç bëj po sa jeni të kam- bësh shaka, pastaj më thoni. Jo, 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 i kam po shaka. plotësu, për zotin stallëm. I kam plotësu se kam jetë me 260 bileta, me 100 euro biletën, i kam plotësu 157 cop. Ata bleun i bilet, më pale fitoj. Qa është? Bleje. Ne me 100 euro me fitu makinën. 100 euro po ta bleun një, hishe një euro. Qa, du numrin 69. E ka morë qela.